Ky është problem tjetër. Qartë, mirë, zoti Merkoçi. Sa i thia unë se i tha ai se e kërcënoi. Për çfarë e kërcënoi Belinda? Për çfarë do e kërcënonte Belinda? E qartë, mirë, unë do doja të Ka qenë, nuk ka qenë, sepse do gjërat merren në vijimësi. Politika ka një të keqe, nëse nuk e ndjek ditë për ditë dhe nuk e nuhat, je kot. Qartë. Belinda nuk ka qenë për t'u vënë zëvendës kryeministër në mandatin e katërt. Është vënë sekondin e fundit. Dhe ata që e vunë tani, ata nuk e lejnë me heq. Dhe prandaj Rama bën gjithë të luftë. Rama ka ha, unë nuk kam thënë, Rama do ta shkarkoj Belinda Ballukun vetëm me një vendim gjykate për të justifikuar shkarkimin. Po jo se do ta mbroj dhe nuk e shkarkon. Se tjetë thjesht vetëm për Belindën e kishte shkarku 70 herë. Mirë, zoti Merkoçi, shkurtimisht për ta mbyllur sepse kemi arritur në limitet e kohës. Do doja të dija se çfarë mendoni tashmë për situatën politike brenda Partisë Demokratike dhe njëherazi edhe për lëvizjen e zotit Salianji. Brenda Partisë Demokratike vazhdon e njëjta situatë 35 vjeçare, aty komandon Sorosi, meqë e do shkurt fare. Aty komandon Sorosi, për sa kohë Sorosi bën ligjin aty në atë parti, nuk ka absolutisht asnjë lloj lëvizje tjetër. Salianji bëri një lëvizje të cilës unë ja kërkova publikisht, edhe Salianjit ja kam kërkuar, kam thënë e ke takime apo lëvizje, për sa kohë nuk e ka ndarë mendjen që e ka takime apo lëvizje, sepse është shumë e thjesht bësh takime dhe është e vështirë të bësh lëvizje, sepse kur bën lëvizje duhet të nxjerrësh platformën tënde, duhet të nxjerrësh objektivat që ke dhe atje ku do shkosh, që ku ti ku shkon takon anëtarët e partisë, duhet të shpalosësh në qoftë alternativën, qoftë edhe synimin. Në një moment kur ti nuk shpalos as synim, as alternativë, po e bën një takim edhe fillojnë edhe zihen, domethënë, a kishe ti 5, a kishe unë 7, kjo nuk është as politike një herë, e para, nuk është lëvizje politike. Kjo është lëvizje, unë fillimisht e kam quajtur një luftë brenda jo Sali Berishës edhe Ervin Salianjit, por ndërmjet Gaz Bardhit edhe Ervin Salianjit, sepse Ervin Salianji duhet ta kuptoni që ishte koptuar në kryesi dhe asnjëri nuk e hapi gojën dhe tha si u erdhi ky njeri me vendim të kujt? Sali Berishës? Po pse, çfarë është Sali Berisha? Ka partinë e vet që këtë do Sali Berisha fus kanë kryesi, këtë do heq. Dhe sot që e heq, sot thon pse e hoqi pa vendim. Po pa vendim ka ardhur. Qartë. Dhe ta heqi, do ta heqi. Se ai e solli e e heq. Dhe unë e di se ça veprimesh ka bërë. Dhe çuditshme se edhe në Këshill Kombëtar, që e dëgjova, nuk dëgjova që të pyetesh dikush, ore, si u mor ky vendim? A ka një vendim ose kryesia? Po nuk mund dali tani Flamur Noka e të përsërisi portavoce Sali Berishës. Ato që thot Berisha, jo vetëm Flamur Noka, ata të gjithë aty ashtu janë. Qa thot Berisha, thon ata. Njerëz të cilët nuk kanë integritetin e tyre, nuk kanë moralin e tyre, nuk kanë dinjitetin e tyre, nuk kanë bërë një herë një lëvizje. Dhe unë prandaj e thash edhe Salianji, e ke takim apo lëvizje? Po nuk bëhet kështu. Dhe Partia Demokratike prandaj ka ardhur në këtë derexhe. E qartë. Sepse jo vetëm ata, janë gjithë partitë politike në Shqipëri kështu janë. Të gjitha janë në këtë lloj forme. Po ti marrësh kryetarët e partive, edhe këto të reja gjoja që dolën, po të marrësh dhe të pyesësh kush është rivali i tij, asnjë s'di. Vetëm emri, edhe kur përdorin emrat e kryetarëve të partive. Nuk thon Partia Socialiste, po thon Rama, nuk thon Partia Demokratike, thon Berisha, Llapa, Mapa, Qori, ku di unë, në emra partish i zhdukin. Autokrat. Që kur lindin autokrat. Pse? Sepse mungon e djathta në Shqipëri. Nuk ka parti të djathtë që të bëjë reaksion, që të ketë edhe populli të kuptojë, jo valla, se çka ka. Këto janë gjithë njësoj. Në të njëjtën mendësi siç ka qenë dikur. Vazhdojmë 83 vjet me të njëjtën mendësi, udhëheqim dhe drejtojmë politikën, që këta e quajnë politikën, prapë ja u ripërsëris, këta janë para politik, nuk janë politikan. Këta janë gjithë në agjendën e Sorosit. 35 vjet Shqipëria ka bërë agjendën e Sorosit. Dhe vazhdon me atë agjendë. Dhe e vërtetun kur firmosën për Shabanin. Njeriu e Sorosit e firmosi Partia Demokratike. Tash çfarë ti them unë ty? Mirë. Ta, një parti që nuk, nuk pati kurajon civile të bënte një, një shkresë ta dërgonte në bashki për t'i heq titullin qytetar nderi Soros, në të njëjtën kohë që Amerika e ka shpallur Sorosin organizatë terroriste, jo kriminale, po terroriste. Dhe këtu, kjo parti e cila pretendon, pretendon që është parti e djathtë, e djathtë nuk është, pretendon se ndjek politikën e Trumpit, nuk bën një lëvizje të vetme karshi Sorosit. Atëherë, Qartë. Dhe kanë njerëzit pastaj që thonë që janë gjithë bashkë. Po pse bën numra atje? Atje në sallë kuvendit, kujto se me, me atë i, i mbushe mendjen miletit. Vete, vete zgjedhë dhe vetë vet ngre, ngre flakë. Nuk, nuk është kjo. E qartë, Partia Demokratike është partia e qendrës. Ka hik ai nocioni që ne e krijuam atë parti, që është në 90-ën, si një parti të djathtë për të për të përballur me me të majtën, po për parti të qendrës. S'ka nevojë për parti të qendrës, aty janë. Socialdemokratët aty janë. Atëherë ne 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 mendum parti të djathtë. Nëse ti je parti në rrëshket, ke qenë dhe majtës, s'është më partia. Qofse ti ndjek politikën e Sorosit, qofse ty njerëzit e Sorosit i ke aty brenda, dhe këtë nuk është se po ja u them sot. Unë këtë e kam deklaru mes Partisë Demokratike kur në primaret e para dhe thash për sa kohë Sorosi komandon në këtë parti. Dhe asnjëri nuk reagoi. Edhe Salianji ka qenë aty. Nuk ka reaguar. Edhe këta që dalin sot edhe edhe gjoja shajnë Sorosin. Edhe këta nuk kanë reaguar. Sepse janë janë deputet apo e quajnë veten politikan, se këta sa marrin një karton deputeti e quajnë veten politikan, janë famoz këta. Ë, që e quajnë veten politikan nuk kanë bërë një lëvizje politike. Nuk më gjeni një kauzë të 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 djathtës që e quajnë këta në thonjza janë e djathtë, që kanë hedhë një kauzë, që kanë dhënë një zgjidhje. E 13 vjet në opozitë dhe nuk ke nuk ke asnjë lloj alternative, do të dalim protest dhe të gjithë partitë, po t'i vesh re, të gjithë partitë thot do dalim protest. Atëherë unë shtroj pyetjen, ju jeni jo jo para politik, po foshnjerak politik. Pse? Po më gjeni në një vend botës që partitë politike dalin në protesta e revolta. Dalin sindikat. Nuk dalin partitë politike, nuk rrëzojnë dot partitë politike qeveri. Në 91 kur jemi ngret, jemi ngret, kemi kriju sindikatën që kemi hedhë qeverinë Nano. Partia Demokratike humbi zgjedhjet. Dhe megjithatë ne u çum, bëm atë revolt. Një mujor që bllokum gjithë Shqipërinë dhe u bën zgjedhjet parakohshme. E qartë. Po ishte sindikata. Po nuk është partia politike për të rrëzu, për të rrëzu qeverinë, se nuk ka ndodhur në asnjë vend botës dhe nuk ka një literaturë në botë ta pranoj këtë. Që partitë politike dalin dhe të gjithë partitë, edhe partitë e reja, dalin protesta. Si dil ka partia në protestë? E parti politike, po. Po këta e tregojnë vetë veten pra, që nuk janë politikanë, e tregojnë vetë. Nuk kanë koncept. Në momentin që nuk ke koncept, sepse vazhdoj me konceptin marksist-leninist, partia i di të gjitha, partia i bën të gjitha, partia e rregullon, partia të bën me shtëpi, partia të bën me punë. Partia të bën pasanik, oligarkët e partisë. Partia t'i bën të gjitha. Qartë. Zoti Merkoçi, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Po. Mirë, të nderuar teleshikues, do të bëjmë një shkëputje të shkurtër, më pas do të rikthehemi në pjesën e dytë për t'u ndalur tashmë tek gjeopolitika.